mund t'i përmbledhim tërë ato që i duhet njeriut në bazë asaj që dietarët e kanë përmendur në dy gjëra kryesore. Të parën, dietarët e kanë quajtur përmallim dhe e dim ndikimin e përmallimit dhe mallëngjimin tek njeriu. Dhe e dyta mund të emërtohet me syqelsi përballë mirësive dhe begative të Ramazanit. Përmallimi për çfarë? Ne e dim se Zoti i Mënduar në Ramazan hap dyert e mirësisë si në asnjë muaj tjetër. Dhe përderisa bëhet fjalë për një derdhje mirësie të pakufishme, të pafundme që kemi shumë nevojë për të, mendoj se përmallimi ngjallet tek ne që sa më shpejt të bëhemi pjesë atij muaji. Zoti i Mënduar në çdo natë të Ramazanit fal në masë të madhe njerëz të cilët nuk kanë arritur të falen për 11 muaj, kanë dështuar, nuk ja kanë arritur që të dalë në bregun e faljes dhe kërkimfaljes dhe keqardhjes. Dhe tashmë është një sezon që ka rrethana të mëdha lehtësuese për të arritur faljen. Dhe çdo kush i cili e ka më rëndësi faljen dhe pajtimin me Zotin dhe besoj që gjithë e kemi këtë më rëndësi, mendoj që përmallohet që sa më shpejt vijë ky muaj. Tjetra që dietarët e kanë përmendur në këtë rast është se besimtari është në një kështjell, apo që nga njëra anë është i sulmuar dhe për 11 muaj është lodhur kjo kështjell së rezistuari. Dhe atij duhet ndihmë edhe për krahja. Dhe ai ka lajmëruar për ndihmën dhe është lajmëruar se po vije ndihma. Dhe paramendo një sy e ka tek porta kur po hapet nga ana e armikut, ndërsa syrin tjetër e ka ana e miqve kur do vinë ti ndihmojnë. Andaj jemi të goditur nga shumë ndoshta lodhje, mëkate, lëshime, dorëzime gjatë 11 muajve dhe tashmë pothuajse jemi gjynzuar. Dhe Zoti po na lajmëron se po vije përkrahja, po vije freskia, po vije ndihma. Pra nuk ka ndonjë stërmundim të madh në këtë aspekt, varet se si i kjo është ndihma. Kjo është ndihmë, kjo është përkrahje për t'ia dalë. Andaj përmallimi i besimtarit për miqt që vinë dhe e shtojnë përkrahjen, mendoj që e shton motivimin. Dhe e dyta, syqelsia përballë begative të shumta. Paramendoj për shembull Muhamedi alayhis salam thot kush e agjeron një ditë në rrugt të Zotit, për hir të Zotit, largohet nga zjarri i xhenemit nga dënimi 70 vite. Kjo është kalkulim me agjerim vullnetar, ndërsa dallimi mes agjerimit vullnetar dhe agjerimit obligativ është i pakalkulueshëm. Prandaj ky 70 që bëhet tash i pakuptimt në ditën e agjerimit. Paramendon një largësi aq e madhe nga dënimi i Zotit, nga hidhrimi i atij dhe afrim kaq i madh me çfarë? Me një privim i cili do të thotë krahas shumë dobive, dobia kryesore është se na bën që praktikisht t'ia dëshmojmë Zotit qëndrueshmërinë tonë në këtë besim. Prandaj mendoj që çdo kush prej neve e ka më rëndësi t'ia dalë në këtë betejë, nga se turpi para Allahut është ai i cili tek e fundit na bën që t'ia dalim. Apo mos i dorëzohemi ndoshta lukthit të zbrast ose etjes ose të dorëzohemi aspektit material dhe këtë ta bëjmë në llogaritë të gjynëzimit para shejtanit mallkuar, duke lënë anash besimin, duke lënë anash premtimin dhënë Zotit, madje edhe duke u zhveshur nga turpi para Allahut të mënduar. Bukur.